Të verbërit. Ku ndroje o shpirti im janë vërtet të neveritshëm. U ngjajnë manekinëve tmerrësisht qesharakë me globet e tyre të errësirës që i gjezdisin aq gjatë, ashtu të çuditshëm si somnambulët e të frikshëm. Ata sy prej ku shkëndija hyjnore është mërguar e që sikur shohin diku larg në qiell rringulur, kur s'i sheh drejt kalldrëmit duke ulur shpesh ashtu mendueshëm kokën e rënduar. Kështu ata përshkojnë errësirën e pafund të pajetë, këta vëlla të heshtjes së tyre të përjetshme. Më shiko, o qytet, ti që kudo përreth këndon, qesh e bën shpoti, duke u shpënë kënaqësinë gjer në mizori. Më të ethshëm se ata, tek hyj dhe unë në vorbullën që ti ndjell, por duke thënë vallë këta të verbër ç'kërkojnë në qiell? Asaj që shkoi. Rruga oshëtinte, përreth me një zhurmë të përdallë, e hollë e gjatë, në të zeza o ç'dhimbje përrallore. Një grua kaloi duke ngritur dorën madhështore, e duke përdredhur të fundit të saj çdo cep dhe palë. Me këmbët si statujë e shkathët dhe fisnike e qetë, e unë pija e eksituar si një i çmendur tamam, në sytë e saj qielli i zymtë që parandjen një uragan, ëmbëlsinë që magjeps dhe kënaqësinë që vret. Një vetëtimë, pastaj veç natë, o bukuri që dot s'të zë, që me shikimin tënd befas jetës sime i dhe gjallëri. Mos vallë do të të shoh prapë, veç në përjetësi? Diku gjetkë larg shumë vonë, ndoshta kurrë më, se s'më duhet se ku shkon, as ty se ku shkoj unë. O ti që e dije, o ty që do të doja aq shumë. Skelet fshatari. Në të vjetrat tryeza anatomike, gjatë brigjeve me pluhur të vëna, ku pigjet e librave me kufoma të lëna flenë si të ishin mumja antike. Skicat vizatuar me zotësinë dhe mençurinë e një artisti plak, edhe pse sfondi ish një trishtim i gjatë, kudo shpërhapnin bukurinë. I qartësonin simbolet e fjetur, tmerret e mistershme ua plotësonin e njësoj si bujqit tokën me bel gjëmonin imazhe skeletesh e trupash të rrjepur. Në këtë tokë që ju punoni, fshatarë të përzimtë e të dorëzuar, kur vertebrat që keqas i keni munduar bashkë me muskujt i shtrëngoni, tregonani ç'kallinj mblidhni, gropës së kufomave shkulur me vrer e të çuditshëm thomëni, për çfarë fermerë tërë hov hambarëve i hidhni? Ndoshta të një fati pa shpëtim, emblema të qarta prej fikës së drobitura, doni të tregoni se edhe në varret e rrëmitura, gjumi nuk është i sigurti premtim, që edhe asgjëja në tradhti na ka kapur, që vetë vdekja na gënjen tmerrësisht e mos ndoshta medet o Zot përjetësisht do të na bjerë fati për ta zgrapur. Në ndonjë cep të panjohur, përulur, pëqit të një toke të fortë bujare aq pak, e këmbëzbathur plot pllanga tërë gjak belin thellë kemi për ta ngulur? Muzgu i mbrëmjes. Mikeshë e kriminelit e magjishme mbrëmja zbret, e si një bashkëfajtore besnike çapin e ujkut ndjek, qielli mbyllet si perdet e atyre shtrateve mbretërorë që njeriun e paduruar e kthejnë në një bishë mizore. O mbrëmje, e bukura mbrëmje, sa të dëshiron, ai krahët e të cilët pa gënjyer mund të thotë, Sot kemi punuar, se je ti që rehati brenda ndjell, në ato shpirtra që dhimbja e egër i ka gërryer thellë, e mençura këmbëngulëse që ballet t'i përulin pak. Punëtorët shpatullkërrusur tek plandosen në krevat, megjithatë, në atmosferë ca demonë shpirtligë zgjohen rëndë-rëndë si ata njerëzit pasanikë, e përplasen kanatave të parzvareve duke fluturuar përmes dritëzave të zbehta prej erës torturuar. Prostitucioni nëpër errësirë ndizet me furi si një fole milingonash, ai i çel shtrigjet e tij. E nga çdo anë, në një udhë pa krye i shpie, me taktikën e armikut që pas shpine të bie e kacavirret në gjithë qytetin me balcë përlyersh, se ai krimi që njeriut bukën nga goja i ka rrëmbyer, dëgjohen fërshëllima kusish që veshët i cimbisin, bashkë me orkestra që gërhasin dhe teatro që kuisin, tryeza miqsh ku kënaqësia e të luajturit ftriret, nisin të mbledhin ortakët e tyre, batakçinjtë e laviret. Ndërsa hajdutët që kurrë s'kanë paqe e mëshirë, nga ethet e punës ndjejnë gjithë trupin të përpirë, që arka e porta të shqyejnë ëmbëlsisht, siç u vjen dore, për të hedhur ca vafte e për të veshur ca dashnore. Përmblidhu, shpirti im, në këtë çast të rëndë ti qëndro, e gjithë këtë potere e vrumbullimë mos e dëgjo. Është koha kur i sëmuri më shumë nga dhimbjet rënkon, nata me errësirën e vet e zë prej fyti dhe e shtrëngon, fatin e tij duke e rrëzuar në të zakonshmen humnerë. Spitalet vazhdojnë të popullohen me psherëtima tërë vrer, të paktën një, s'do kthehet të kërkojë supën e parfumuar. Në mbrëmje, pranë zjarrit e pranë shpirtit të dashuruar, prej gjithë atyre që kurrë s'kanë njohur dhe jetuar, te një vatre familjare ngrohtësinë e ëmbëlsuar. Loja Kolltuqe të rjepura, kurtizanë ndër vajtime, me qerpik të zbehtë të ngjyruar shikim fatal, nazmëdha shpërfytyruar nga veshët thatime, që bëjnë të tingullojnë çdo gur e metal. Fytyra pa buzë me tapete të gjelbër përreth, nofulla pa dhëmbë, buzë pa nuancë e pa ngjyrë, gishtërinj të gjatë që një ethe skëterre i dredh, tek bredhin në një xhep bosh a ndër gjinj të fryrë. Nën tavane të pistë, llampatarë të zbehtë, një nga një, e projektorë gjigantë që dritëzat i hedhin aq larg, mbi ballet e nxirë e hijerëndë të poetëve nën zë, vijnë e shkapërdredhin djersët e tyre gjithë gjak. Ja ç'imazhe të zi një natë në ëndërr pareshtur, kam parë të shkasin para tejkëqyrësve syve të mi. Unë i strukur në cepin e një shpelle të heshtur, mbi bryla mbështetur i ftohtë memec e plot zili. Mbushur plot zili për të njerëzve pasione mizore, për të lavireve të regjura të përzishmin gëzim, që faqe meje trimërisht kalonin dorë për dore kush me nderin sublim e kush me bukurinë, E zemrën ndjeva të lemerisej tek më pa gjithë cmirë. Për ata varfanjakë që drejt gojëhapurës humnerë, galopojnë tërë zell e prej gjakut të tyre të pirë. Dhimbjen a vdekjen, hiçin a ferrin kërkojnë përherë. Valle Makabre, Ernest Kristofor. Krenare, si një njeri i gjallë me atë fisnikun shtat, me një tufë lulesh në duar me doreshka e shami, ajo ka gjeste të shkujdesura e mospërfillëse aq gjatë të një kokete kockë e lëkurë me sjellje plot çudi. A keni parë në ndonjë ballo trup më të hollë, veshja e gufuar si në madhështinë mbretërore, mbi këmbën thatime ngucur nga këpuca e hollë, e bukur si një lule, bie në mënyrë hyjnore. Qafa që i lodron eshtrat e kraharorit tek çik pak, si lumi që guralecët lëpin Kënaqësi duke ndjerë, mbron e ndrojtuar e plot turp prej tallësve qesharakë, dëshiras funebre që ajo brenda vetes do ta fshehë. Sytë e thellë i kam mbrujtur me re të zeza e zbrazësi, e kafka me lule nëpër flokë stolisur mrekullisht. Mbi vertebrat e brishta i lëkundet gjithë ligështi, o magji verbuese e hiçit të krekosur çmendurisht. Vërtet, disa mund të quajnë edhe karikaturë, ata dashnorë të dehur prej mishit që asgjë s'dinë për delikatesën pa emër të njerëzores armaturë. Sa për mua, skelet i pamasë ti je i bukurisë shijim. Po mos vallë të turbullosh me ngërdheshjen fuqirallë, festën e jetës vjen apo ndonjë dëshirë prej lashtësisë akoma duke ta shpuar me mamuz atë karkasë të gjallë, po të shtyn moj naive drejt sabatit të kënaqësisë? Në këngë të ëmbla violinash a në flakë të nxehta qirish, shpreson t'i çlirohesh makthit të përqeshjes, aq të gjatë e duke marrë ndihmë nga lumenj të rrëmbyer orgjish, do ta freskosh ferrin që në zemër të është ndezur flakë? Pus i pashtershëm për budallallëqet dhe gabimet, i dhimbjes së stërlashtë i përjetshmit lambik, kurrë të gjinjur në gropëzën e hijeve të përvidhet, unë ta shoh gjarprin helmues tek brinjët t'i stërpik. Në të vërtetë, Ojnat dhe nazet e tua në çdo anë kam frikë se askush nuk i çmon, se askush nuk i njeh. Kush zemër njerëzor mund ta kuptojë shakanë? Magjia e tmerrit asnjë tjetër veç të fortit deh. Në sytë si shpella, në mendime të tmerrshme dridhur, Marrëmendja nis e shpërthen e balerinët hijerëndë, shikimin shqisin shpejt me një të vjellë të hidhur, nga buzëqeshja e përjetshme që të lëshojnë ata dhëmbë. Po kush vallë në krahët e tij një skelet s'ka shtrënguar e kurrë ndonjëherë s'është mikluar me funebrin ushqim? Kush vlen parfumi, perla e artë apo veshja e zbukuruar? Kush bën të duket e bukur për një mostër për përçmim? O bajeder, pa hundë që askush dot s'të reziston. Thuaju këtyre balerinëve që bëjnë si të përshtirosur, kukullza krenare, pudra e buzëkuqi dot s'i mbron, pa qelbur erë vdekjeje, Skeletra të lyer e të pispillosur, antinjois, të zvenitur, spirtullaqë, fytyrë pa qime, kufomë të kallajisura, lovelacë. Tashmë megjithatë, kudo, ritmet e përbotshme të makabreve vallëzim ju rrëmbejnë e ju çojnë në vende të panjohura më parë. Nga brigjet akull të Senës, në të Gangut ujëra të nxehtë, grigja njerëzor hidhet e kërcen derisa plandoset pa fuqi. Pa vënë re se borinë në një vrimë të tavanit ëngjëll i qetë, ashtu të shqyer kobshëm si tyta e një dyfeku të zi. Në çdo klimë, nën çdo diell, vdekja të admiron e për fyti të përdredh, se qesharak me gjithë mend, njerëzimi shpesh herë ty të ngjan, kur mirë profumon e kur ironinë e vet përzien me budallallëkun tënd.